Tani mund të haj hamburger, 8 vjeçari ti ndryshon jeta pasi vendosin protezën që ëndronte. Freddy Kok është emri i 8 vjeçarit që ka ndryshuar jeta. E themi këtë pasi për 8 vjeçarin ka ndryshuar çdo gjë, pasi vendosën një krah bionik. Tashmë, djaloshi mund të haj hamburgerin e tij të preferuar me të dyja duart. 8 vjeçarit ju vendos krahu bionik para ditëlindjes së tij. Ai është shumë i lumtur që është në gjendje të marr hamburgerin me të dyja duart. Sipas medjave angleze, krahu bionik është proteza e parë mjekësore miratuar në Britani, e cila lejon lëvizje të sakta dhe delikate. Krahu bionik që i kanë vendosur 8 vjeçarit peshon më pak se një qese dhe i ka mundësuar voglushit i cili ka lindur pa dorën e djathtë të bëjë ato gjëra që më pak nuk i bënte dot. Nëna e tij Suzi ka thënë: "Është shkëlqyer. Fred është bërë shumë i vetëdijshëm për dorën e tij kohët e fundit, kështu që kjo është e pabesueshme. Ai donte të ishte në gjendje të konsumonte një hamburger ashtu si të gjithë miqtë e tij dhe ja arriti."